Jemi rikthyer me kuriozitet të madh për të dëgjuar për raportet tuaja me të. Tek këtu mund dalin ndonjë histori që nuk e dim apo diçka që nuk e dim për Nexhmin, pavarësisht se gjatë gjithë këtyre viteve, po sidomos në Shqipërisë në këto vitet pas 90-s, kemi qenë shumë kurioz për jetën e saj. Shumë artist, po jo vetëm, kanë shkuar, e kanë takuar, e kanë prekur nga afër legjendën Nexhmi Pagarusha. Dhe ti ke pas një raport veçantë me të. Si u krijua ky raport? Ky raport është krijuar nga ajo që tha Irma përpara, nga imazhi që një grup artistësh nga Kosova rreth viteve 70-75 filluan të vinë në Shqipëri dhe disa nga Shqipëria të shkojnë në Kosovë. Natyrisht ka qenë një plejad art këngëtarësh të Kosovës, por mbi të gjitha ishte Bilbili që ishte Nexhmi Pagarusha. Në krye të mbretërisë. Dhe Nexhmia, më tepër se sa një artiste, perceptohet dhe si një legjendë. Një legjendë gjallë. Legjendë gjallë. Një personalitet i jashtëzakonshëm, dhe unë dua të them diçka që pavarësisht sa jetonte në Kosovë, ai mendonte që ishte në Shqipëri. Ishte në Shqipëri me gjithçka, me gjithçka, me gjithçka. Ajo kishte një adhurim shumë të madh për këtë pjesë të rëndësishme të kombit, për pjesën vitale të kombit, dhe thoshte që Shqipëria më mungon shumë, pavarësisht se dëgjoj çdo ditë. Ishte shumë e adhuruar. Dhe miqët e saj në Shqipëri ishin të pafund, dhe nuk u mungon asnjëherë. Ishte një person, megjithëse ishte një gjigante, do thonja, shumë modeste për veten, dhe shumë vlerësuese për të tjerët. Nexhmia, dhe momentet e fundit, ajo vetëm një diçka nuk harroi. Muzikën. Dëgjonte pafund. Pafund, edhe kur ishte, domthonë, unë e kam vizituar kohët e fundit pak shpesh. Vazhdimisht. Domthonë, sidomos 3 muajt e fundit, sepse shëndeti i saj likështohej, dhe nëse do ta bie Nexhmin pak në humor, vetëm e jepte dorës mbrapa te kasetafoni për të hapur atë. Dhe gjithmonë kur shkoje do të kishte një këngë të re. Çfarë dëgjonte? Nga të gjitha. Ndiqte radion, ndiqte të gjitha trejat, edhe dinte si vinë gjithë këngëtarëve të Shqipërisë. Po si nuk tha një për një person që ky këndon këtë, këndon dobët. Shumë bukur. Dhe pastaj kthehesh, këtë këngë se kam punuar aq mirë. Nuk më pëlqen vetja. Por ajo i vlerësonte shumë talentet e reja. Po ta shikonte dikush në pamjen e jashtme, një zonjë shumë e rëndë do thotë, "Ah, kjo është vetëm për vete." Jo. Ky ishte vështirë ti hysh në sy, do të thënë një këngëtare e të këtyre për masave. Edhe ishte jashtëzakonshme, çdo këngë që do dëgjonte do i bënte koment. Nexhmia kishte një adhurim shumë të madh për këngën popullore. Dhe unë mendoj që autoritetet aty në Kosovë do të bëj një punë shumë të madhe, sepse ajo ka akoma, ka një galeri të jashtëzakonshme këngësh. Materialisht të ndryshme, me shpresën e kemi parë njëherë, me arka, nën minder, çfarë nuk ka. Ajo është një muzej gjallë. Këngë nga më të ndryshmet. Dhe ajo që thoshte, pas e thoshte e diçka tjetër, këtë këngë thotë e ka kënuar Ibrahim Tukiçi. E ka pas kënuar më bukur se unë. Ose ka kënuar ky tjetri, domthonë ai gjithmonë do lavdëron të tjerët. Kur e shikosh kështu përballë, thoshë si është e mundur që një div është kaq modeste. Ishte jashtëzakonshme. Tjetër pasaj që më bëte shumë përshtypje, ishte që ajo kishte një popularitet të jashtëzakonshëm. Në qëllonte disa herë diçka me të në Prishtinë, të dukesh të vete domthonë që një njeri i parëndësishëm. Jo i parëndësishëm, po fare i parëndësishëm. Do të ndalonin fëmijët vegjël, do të ndalonin vajzat të vogla, të ri, të reja, të gjithë, do bëjnë 100 metra rrugë me Nexhmin, gjysmëore. Dhe kjo e ka mbajtur gjallë dhe e kënaqte. E kënaqte, e ngrohte sa s'ka. Unë... E Qemal, e ke takuar për herë të parë kur je bërë ambasador në Kosovë, apo kishe pasur rastin edhe për para të shkoje të takoja? Unë kam qenë i fundit nga ato që kam takuar në Kosovë. Sepse ka pas takuar gjithë Kosova kur kam shkuar në atje,
Edhe ka qenë shumë shumë interesante. Më patën thonë, unë kam shkuar më tepër i shtytur nga njerëzit. Ore se këta kohën e Xhmi e Pagarushën kisha 3-4 muaj. Që kisha marrë detyrën. Kisha marrë detyrën. Si s'ke shkuar deri në Xhmi e Pagarushën? Disa njerëz e thoshin edhe nga kurioziteti, disa tjerë po shko takoje sepse është shumë kështu. Edhe dikur pastaj bëra një vizitë protokollare. Shkove si ambasador. Si ambasador, a mund të vi, do mënë ambasador, nuk do t'ju shqetsoj kështu, edhe ku shkohat e shpia. Qenje shumë i rëndë, tha, me gjithë se tha, nuk dukesh në pesh. Dhe me kishte batuta, sa brudë do të nga tregoj pak më shumë, për edhe ishe kështu. Sensin e saj fantastik të mori. Unë kam derë që takoj ty e filloha duke thonë ato fjalet që mund thonë në një rast, në një ri që nuk e nje, që do të shprejsh një simpati, një diçka. Por shumë shpejt pastaj u bëm shumë miq. Ran barierat. Ran barierat dhe merr në telefon kur do vish, a do vish, si do vish, pse nuk erdhe, pse s'erdhe. Dhe pastaj kishte edhe një diçka tjetër që në të shtëpia çdo mysafir që shkonte do ta ditë 2 orë përpara, sepse do vishesh e do rregulloshte. A thu se do ditë në xhiro. Shpirti artist. Jash mase. Edhe unë i çoja zakonisht lule, çi bjen to lule thotë se s'm shkojnë thotë këtu. Domthonë ishte shumë me shpinë. Me kështu. Dhe shpinë e matë kuti, bënd ato punët vetë, një shpi shumë e vogël, çdo gjë e rregulluar e bërë, domthonë si farmaci. Dhe unë her pas herë tashti i çoja edhe mysafir. Dhe ndodhte diçka. Se shkoi te Nexhi, nuk do rri aty një orë gjysmore. Mas 2 orë i thosha Nexhi do ik se kam dhe punë. Edhe merr në një me vete i thosha bëj mohabet tash me Nexhin. Domethënë i lije njerëzit që të bisedonin me ta. Edhe të tillë kam çuar shumë nga Tirana. Njerëz të dyshëm e kishim si muze. Çoj një herë te Nexhi me Pagarusha, aman shkojmë atje me fotografi me gjitha këto tjerat. Ishte jashtëmasë, jashtëmasë. Nuk lodhej së prituri të gjithë njerëzit që donin ta takonin. Absolutisht, ditë nga ka festuar. Dhe po, absolutisht. Ajo që mbelet marak, pastaj është shumë ka qenë i fundit që kam takuar. I fundit që e kam takuar ka qenë 5 ditë përpara se të viste. Unë shkova në spital për një rast tjetër, ishte një aksident nga Shqipëria dikush, edhe marrë veshje në Nexhi ishte në spital, edhe shkoj atje, në pavion, ishte e mbaruar fare, dhe më lidhen ato mjekët, dhe që ka Nexhi, dhe ato ndjeshin me shumë fare, dhe më në kuptimin që ti bëjmë, që ti bëjmë dëmën një impenjim, një dëmën një këshu, dukeshin si të zënë fare. Kupton ato këtë bënin gjitha të... Dhe i fola, po kërkuni i tha, pas e Eloni, i tha, është ambasadori. I dhash dorën, e shtërngoj, po, dhe më nuk këshu. Unë thash që mbaroj kjo punë, dhe mas 5-6 orësh, ka dalë nga spitali dhe i ka thënë Lonit, u tërprova. Me ambasadori. Sepse nuk i fola, këshu, edhe ishin ato kontaktet e fundit, fola dhe i hen telefon. Të vjen keqë, nuk do të shkosh më në shpinë asaj. Shumë keqë. Nuk do të gjitesh më në atë palatë. Dhe nuk ma mërë të mëndje që do më vinde kaqë shumë keqë. Por ajo që është shumë shumë rëndësishme është që në Kosovë ka pasur me gjithmen një ditë zije, ose ditë zije të ndjera, jo shtetërisht, po... Shpirtërisht. Shpirtërisht nga çdo qytetar i Kosovës e i Shqipërisë. Nexhi lën një boshllëk të madh për cilin do, po besoj që ajo do ngrihet dhe shumë më lartë se sa ka qenë gjallë. Absolutisht. Irma, ti më i bukuroshe? Sepse ajo ka qenë një grua jashtëzakonisht e bukur deri në ditën e fundit të jetës së saj. Edhe e bukur jo vetëm si pamje, po me një shpirt të bukur edhe me një personalitet të jashtëzakonshëm. Kështu që Irma Libova tani do të sjellë për ne një tjetër këngë të të madhes në Xhmi e Pagarusha, Ti më i bukuroshe, dhe ne absolutisht me duar trokitje do ta shoqërojmë Irmën në skenën e vogël të Suarez. Ratohem. Oh, më i bukuroshe, synin kur do bash, rrugës kur galoj ishe, të tri fjallë ti thash. Ajde shpirë ti, ajde shpirë ti, se pa ti jeta, është e zbrazë gjithë një.
Faleminderit Irma, faleminderit. Shyreta. Por ne ka qenë një ëndër, ishte një legjendë që të gjithë donin ta preknin nga pak. Po besoj edhe në Kosovë, për ju pavarësisht që e kishit më afër, ishte një ngjarje të takojen e xhmien, të kisha mundësi të shkëmbeje me të diskutime profesionale për muzikën, për këngën e më pas, besoj të gjitha u bët mikesha me në xhmien. Si është historia juaj e marrëdhënies e raportit që kishit krijuar me të? Në të drejtën, nuk kom pasku me ditë sa muhabet me zonja në xhmije, e para se ishte një gjeneratë shumë më e vjetër, mund ta konsideroj si nënën time, që nuk pata mundësi të jem bashkë si kolege në prezantime, në për koncert, po diku tjetër. Mirë po, e kom qmu dhe e kom adhuru shumë si këngëtare. E kom pa rastet ralla, me dashuri si gjithë të tjeret, se angazhimi im kur ishte ajo veç filloi të largohej nga skena, kështu që nuk kemi pas rast të takojemi. Nuk jeni shkëmbyer në jo shumë, në jetë aktive. Jo, jo, si mikesha jo shumë. Si kolege ndoshta nëse mund ta quaj si kolege, po jo ku me ditë sa muhabet. Mirë po, ishte dëshira ime që t'i bëj dedikim këngë për Nexhmie Pagarushën. Vetëm dy dedikime kam në jetë gjatë karrierës ime për nënën time, cilës i kushtova këngë. Edhe dyta ishte Zoja Nexhmie. Si e priti ajo këtë dëshirë tënden për t'i kushtuar asaj një këngë? Se edhe Sabriu i ka kushtuar asaj një këngë, janë të shumë këngëtarë që i kanë kushtuar. Më dhëmë, po se di, si, do me dhe si reagon të Nexhmia, kur i thoshi që kam menduar t'ju kushtot, të t'kushtoj një këngë? S'ka patur dëshirë t'a lavdron asni njeri i gjallë. Nëse i kam thënë, i ka thënë dikush, bravo Nexhi, tha dhe le, nuk ka patur dëshirë. Nuk i pëlqeni, në mendon këto komplimentat e tepërta. Shpirti i saj brenda që ka patur ajo kështu ka reaguar. Ju ka gëzuar interpretimit të çdo këngëtari, çdo këngëtare je. Kur e ka dëgjuar ka thonë, "Hej, a e ndëgjove sa bukur o Zot po këndon?" I ke thënë je madhe je kështu le ka thënë, s'është. Ka patur dëshirë flas për të tjerët, për interpretimin e të tjerëve. E ka dashur Shqipërinë shumë. Shumë. Kur ti vendose që të bëje, të realizoje një këngë për Nexhmien, o Bilbil? Pa tha, unë për s'gjalli dhënë me më këndu këngë ti mu, le, e qëmë, le, qëfar këngë, o Bilbil, ku unë e Bilbil, le. Po më pas, në me dhënë kur ti e bërë fakt të kryer. Thash, kur dhesish kot me të këndu, thash ti sëmë dëgjonë, se në dëgjonë këngë. Një tha, ma mirë, kur s'ja, mune ti këndo ma një këngë, tha më kujtoj njerëzit, që sa t'ja mund gjallë, le, tha te. Po, unë kisha dëshirë dhe e këndova në akordet e Kosovës, e zura vendin e parë, i thash, unë me dy qëllime i kam bërë. Thash, unë e kam qenë kopil, thash, se unë e bona kongën për me zonëve në parë, në emërt me zhvje për garusë. Shiko, në fakt, nuk e di Shyreti, po besoj edhe këngëtarë të rinjë, era besoj ma konfirmon këtë gjë, edhe kur bëjnë këngë të reja, gjithmonë janë munduar të fusin nga pak, nga baresha, nga këngë të tjera. E kanë të sigur të suksesin nëse prekin pak, po themi, gjithë energjinë e jashtëzakonshme që Nexhmia kishte. Shyret, ishte kjo një gjë tjetër
për qëllimin që ti kishe për të bërë këngën për të? Jo, jo. Qëllimi im ishte që unë t'i bëja këngën e Nexhmijes. Kishta një ofertë shumë moti nga autorja zonja Nexhmije Muaxhiri, e cila shumë herët më ka thonë, po me të drejtën s'kisha guxim edhe s'kisha siguri me bën një këngë për Nexhmijen se droje madhe, po. Droje madhe normal. Edhe i thojsha që do të vjen momenti kur do ta bëj. Dhe me Lartën bashk, që falenderoj edhe Lartën që edhe kjo, patjetër, po, unë do ta pyes dhe Lartën çfarë emocioni është, duke qenë se ajo është brez edhe më i ri akoma. Shumë. Edhe vendosa, shkova te Nexhmija, thash, unë kom vendos bashkë me nusën, me Lartën, thash një këngë për ty, po s'pari të ta tregoj tekstin, nëse ty të pëlqen, edhe melodia. Thash se nëse një dhurata jep dikush, normal që nuk mund është mi thonë, jo s'pon pëlqen. Do shta edhe ty nuk duket ku me ditë sa, po nëse diçka të pengon, s'pa ku më thuj të ndryshoj. Thash shumë po më pëlqen. Shumë u emocionu edhe them drejten e Niva edhe unë vetën, në pozitën e saj, se nëse je një këngëtare, një artiste dhe dikush mendon për ty ashtu, është një ndjesi shumë e mirë. Është një kënaqësi, është një vlerësim. Edhe tha, po shumë po më pëlqen, e ndëgjoj edhe Lartën, tha, po më pëlqen Larta, tha edhe gjyna Larta me nejtë këtu. Tha, këshi, dikun tjetër, tha, do me shku. Po mirë, thash, aty si dijet, nështë ta ka fatin që dëpërton edhe jashtë Kosovës, mirë po, ishte dëshira jonë që bashkë unë edhe kjo të bëjmë një gërshetim të zhanreve, se unë e kisha zhanrin tim, dërsa Larta zhanrin e sajtë klasikës, edhe u pajtuam që t'ja bëjmë këngën bashkë, të them drejtën, të Nexhmija gjithmonë e kom adhuru përveç këngëtare që ka qenë, ajo është një. Mirë po, Nexhmija ka pas shumë vështirë, edhe pse nuk e di unë se kam qenë shumë e re, mirë po, tu e ditë mentalitetin edhe kohën, kër Nexhmija ishte ajo që i theu kornizat e mentalitetit dhe doli para publikut. Ajo ka pas shumë vështirë. Shumë vërtet. Dhe del një vajzë e fshatit dhe të këndoj para publikut, ajo ka qenë shumë e paragjikume. Mirë po falë familjes saj, babës saj, që e ka mbështet dhe e ka taman vullnetin e saj, e kanë zhvillu. Unë e kom kuptu Nexhmijen edhe e kom konsideru shumë të fort. Përveç këngës, përveç si artiste, ajo ka qenë, e ka dashtë këngën. Se në atë kohë me rezistu ati mentaliteti para sa vite ka qenë shumë e vështirë. Bazonat e unë jam gjenerat shumë ma e re se ajo, absolutisht. Do me thonë, edhe unë e kom dalë nga fshati, një këngëtare me këndu, në atë kohë nuk ka qenë shumë e lehtë një vajzë shqiptare. E mos të flasim për Nexhmijen para sa vite. Lartë, a kishte emocione? Po, jashtëzakonisht. Kur shkove të takoje më pas, do me thënë, kur kënga doli edhe ajo ishte pjesë edhe e klipit? Ishte për mu pikë s'pari një ndirë dhe një emocion jashtëzakonshëm që mu dha rasti të takoj dhe në fund dhe ishte bashkë me neve në realizimin e videoklipit që ja dedikuam bashkë këngën asaj dhe në momentin e parë kur më tha mami hajde Lartë se sot do shkojmë të takojmë zonjën në gjmije atë shumë më emocionova, nuk disha se qëfar do të thoja para asaj, po ma mirë thash së mos flasë e qëfare, veç por rria të... Por rria të i vetëm për të gjoj. Mamin, që të flet me të dhe t'ja prezentoj këngën, edhe atë shumë më ka bu për shtypje, se unë do të tishta një këngëtare e re, për të ajo nuk ishte i denë se kush isha unë, po shfa që shumë interesim, më thoshte, po ku e bone ti koncertin i tregoja gjithë shka si e kam realizu, pas taj më thoshte, po nalti shë këngët si ke këndu, dhe hyra në YouTube dhe të gjitha ja lëshova atë shumë i pëlqenin. Ndo njerë dhe më dha një kritik të vogël, ja këto tonet e ullëta, durët me ploti këndosh, jo tonet e larta i kështë shumë mirë, dhe atë e ndjeva të afert, për atë pa ko, i bënte gjërat të thjeshta. Po, dhe me të njerëzit stepeshin para saj, pa i bënte po. Gjithmonë gjërat e thjeshta. Era, ti ke kënduar në 86 vjetorin në Mosgaboj, në vitin e kaluar, po. Një 86 vjetor po. Që më pas po. Më trego pak rrethanat po. E ati organizimi fantastik. Ishte emocion të këndoje para saj? Në fakt, emocioni ishte që kur mora ftesën. Si e mendove se po tani duhet të matem mirë, të mendohem mirë? Jo, në fakt, me zotin që malë ne jemi njohër komplet rastësisht, ishim duke drekuar se cili me mishtet ti, dhe më shedhen të tëra rusi, po, tha, me maman tënde kemi shumë miqësi. Tash okay, se mamaja ime dikur kur ka qenë e vogël ka kënduar, por
nuk po bëja dot lidhjen. Dhe pasaj më thot për evenimentin e madh që mendonte të realizonte. Dhe thash, ok, flasim. Ndërkohë, nga që nuk e njihja, dhe thash, kush e di ndonjë fans, se më duk shumë ti nuk e di ja kush ishte, zoti Minxhosi. Duk shumë të çuditshme, do më thënë që duke drekuar, vjen dikush dhe propozon të këndosh në ditëlindjen e Nexhmi Pagarushës, më duk komplet absurde. Edhe tha, pyet e mami, tha se më nje. Unë natyrisht nuk e pyeta mamin. Ose the, okej, okay, tash po e kaloj këtë gjë. Dhe në atë moment, do më vonë, më merë Ardi Gjebrean telefon dhe më thotë, zoti ambasadori i Shqipërisë në Kosovë dëshirojnë që ti të këndosh në ditëlindjen e Nexhmi Pagarushës. Edhe thoshëm, qyqe, thashëm, a i burri, e pas ka pas seriosisht. Dhe më kapi një gaz, dhe më thëmë e vetën, dhe pasem nashturisht, pa tjetër që të ta pranoja aftesën, nuk ishte si të ndodhë ndryshe. Por nuk isha imaginuar kur që do, në fakt në një moment ne edhe, dhe më të kishma të frikën do të vinte apo jo. Me gjitha të... A do të mundej, do të fizikisht po, ishe prezent? Deri në momentin, ishim pak në ankth deri në momentin që erdhi, por për mua ka qenë një privilegj të këndoja për para saj, dhe sot e kse dite që e mendoj jam akoma emocionuar nga kujtimet. Që zoti ambasador të falenderoj për atë kujtim të mrekullueshëm që më ke dhuruar në fakt. Era, pak më vonë, përpara se ti të këndosh këngën, jo do ma thuash patjetër çfarë do ta. Po unë do t'ja le tani momentin orgesës, sepse sigurisht është emocioni i madh të këndosh këngë të këtyre për masave. Mund t'iki apo? Jo, ti do të rish aty, nuk ke mundësi për t'ikur. Kë ke zgjedhur Orgesa? Unë kam zgjedhur vetë kem betë, sepse mendoj që është një këngë shumë e fuqishme, shumë emocionale. Shpresoj që ta arrite kjo emocionin. Do të të mbështesim të gjithë dhe unë jam e sigur që ti do të këndosh shkëlqyer. Ti japim një duart rokit i Orgesës. E tu të gjelbët e
din më mirë sa të tua, sa të dua. Sua, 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 sua,